Festivali Sunny Hill është vendosur në qendër të vëmendjes, kjo pasi mbrëmjen e djeshme në natën finale të saj u shkaq flamuri me yllin komunist. Kjo solli edhe reagimin e kryetarit të Bashkisë së Tiranës pas një sër reagimesh në rjet, ku tha se shfaqja e flamurit me yll në festivalin Sunny Hill është pjesë e një performance artistike të grupit të rock Asgjë Sikur Dielli. Ai shkrua në Twitter se kënga është një satir kundër regjimit komunist e realizuar 8 vite më parë nga Albani Mami, lideri i grupit. Nuk luftohet komunizmi me metoda komuniste, kënga është një satir ndaj regjimit. Albani Mani, dhëndër në Tiran, në një nga familjet më të përndjekura, e ka prodhuar para 8 viteve. Uroj të luftoni me të njëjtën zell, sekretarin e PPSH-s në krye të PD-s dhe sigurimsin aleat, shkruan Veliaj. Edhe Albani Mami, lideri i grupit Asgjë Sikur Dielli, reagoj duke thënë se ky videoklip është publikuar në vitin 2005 dhe se shfaqja e flamurit kombëtar me yll nuk ka të bëjë me glorifikimin e komunizmit, përkundrazi, në videoklip shtembet komunizmi.